Ambasadorja e Francës, Elisabeth Barsask, ka vizituar ditën e djeshme qytetin e Korçës dhe ka zhvilluar një takim kortezie në ambientet e bashkisë. Në këtë takim u diskutua vullneti i përbashkët për bashkëpunime në ekonomi, bujqësi, turizëm, arsim dhe kulturë, në vijim të bashkëpunimeve të mëparshme si dhe të traditës së hershme të ndikimit të kulturës franceze në Korçë. Kënaqësi e veçantë që ju presim në vizitën tuaj të parë në bashkinë e Korçës dhe në qytetin e Korçës, me shpresën që marrëdhëniet tona me Francën edhe me prezencën tuaj si ambasadore do të vazhdojnë të jenë shumë miqësore dhe mjaft të ngrohta siç kanë qenë deri tani. Franca dhe marrëdhëniet e Korçës me Francën janë një dashuri e hershme, sikundër vijon të jetë frankofonia dhe marrëdhënie shumë të mira që ne kemi në projekte të ndryshme me Francën. Në shifrat tona të turistëve na rezulton që një numër i konsiderueshëm i turistëve francezë këto vitet e fundit kanë zgjedhur Korçën dhe turizmi mbetet për ne një nga fushat kryesore të interesit, duke qenë se një pjesë e rëndësishme e zhvillimit të ekonomisë lokale në Korçë është përqendruar edhe tek turizmi. Duhet përmend në fund, po jo më pak të rëndësishme, që mbetet dhe pika tonë e interesit, diçka që lidhet me bashkëpunimin ekonomik të Korçës edhe të bizneseve që operojnë këtu me biznese franceze. Bashkëpunimi në fushën e agrobiznesit do të ishte një fushë ajon shumë e rëndësishme e interesit për bashkëpunime të mëtejshme me Francën. Gjatë takimit, ambasadorja Barsask ka vënë theksin tek bashkëpunimi dypalësh që përfshin bujqësinë dhe agroturizmin dhe perspektivën e Shqipërisë për aderimin në Bashkimin Evropian. Je crois qu'il y a deux choses qui sont importantes. Il y a ce qui est notre relation bilatérale. Ka dy gjëra që dua të nënvizoj për bashkëpunimin tonë në të ardhmen. E para është bashkëpunimi dypalësh që përfshin bujqësinë apo agroturizmin. E dyta është perspektiva e Shqipërisë për aderimin në Bashkimin Evropian. Vendet anëtare të Bashkimit Evropian kanë realizuar shumë projekte në Shqipëri dhe në Korçë dhe besoj do të ketë të tjera që do të realizohen. Është avantazh fakti që kemi një konsul deri dhe një këshilltar që janë shumë të lidhur me Korçën dhe kjo do të na ndihmojë ne dhe ju që të tjera projekte të bashkimit evropian të realizohen dhe të zbatohen për Shqipërinë dhe për Korçën. Kjo është shumë e rëndësishme sepse këto projekte kanë të bëjnë me punësimin e të rinjve dhe pika e dytë është fakti që bashkimi evropian synon të financojë dhe të ndihmojë të gjitha projektet që kanë të bëjnë me ekologjinë. Synimi kryesor është që të gjitha vendet evropiane të kenë një zhvillim të qëndrueshëm dhe në harmoni me njëri tjetrin. Ambasadorja e re e Francës në Republikën e Shqipërisë jo rastësisht ka zgjedhur të vizitojë Korçën si një nga qytetet e para në fillim të misionit të saj në vendin ton. Kjo për shkak të lidhjeve të hershme të Korçës me Francën, por edhe në kuadër të 10 dhe 11 nëntorit që njihen si ditët e traditës frankofone.